policia dhe është më rrezikshmja e zbaton ligjin në zyrë. Pata një rast para 2-3 ditësh, kam denoncuar një rastin tim personal, se njerëzit kanë qejf dhe historitë personale që mos ta bëjmë shumë teorike. Të një gjobe që më ishte vënë me dy fish. Kodi rrugor ka që gjobat kur vjen me dy fish për të kalim shpejtësie, vjen me konsentin, pra me miratimin e atij që ti kap, të shkelsit, në rastin tim timit. Pra ose polici më thotë që ti ke bllokim patente nga 1 deri në 3 muaj dhe një gjob, po themi 75.000 lekë apo 150.000 lekë të vjetra, ose po të duash thotë ne nuk ta bllokojmë patentën sepse kështu e ka ligji, por gjoba nga 150.000 të shkon 300.000, po do ta japësh ti konsentin me firmë, me shkrim. Tani çfarë bën këta policët? Vën këto makineritë inteligjente, ulën në një zyrë dhe thonë: "Ah, më mirë mos u marrim ne patentën këtyre, se më than këto patrullat për dije, më than mua po ja ta zëm se ti nisesh për rrugë në Malë të Zitha dhe të dolim ne përpara." Të ka dalë patenta në alert, ne të marrim patentën, thaa dhe ti nuk shkon dot në Malë të Zi. Tani si është më mirë për ty, thaa, të shkosh në Malë të Zi apo do të marrim ne patentën? I thash unë s'pari njëherë kam 2-3 patenta të vendeve të ndryshme të Bashkimit Evropian dhe unë mund ta vazhdoja rrugën me patenta të tjera se i ka marrë dhe unë masat për këtë lloj rastesh. Po së dyti thash nuk mund ta mendosh ti se si është më e mira për mua, sepse nëse çdo polic ulet në zyrë dhe zbaton ligjin sipas kokës ti, kjo është e tmerrshme pastaj. Pastaj çdo polic mund të jetë një shef regjimi në këtë vend. Do të thonë hall me teknologjinë, hall pa teknologjinë jo, në rastin e episodit të tillë. Hall me ligjin. Qartë. Shkoj në komisionin pra te shefat, shefat sigurisht që e lën në fuqi atë, sepse shefat u thon këtyre që sa të rrim të mbledhin patentat ndani futi janë dy fish gjëbave. Pra, po këto e bën me mira dhe në këtë shtet njerëzit nuk e kanë oreksin të vënë për gjykatë administrative se çka mbajtur unë, nuk e njohin ligjin. Policët i kërcënojnë më shumë se sa bllokim patentë, thonë do të bllokojmë mjetin, do të bllokojmë ty, ku diun. Edhe eci shpejt e shpejt, ma dje thonë, më mirë tash ta paguaj shpejt atë gjobën dy fish, se paguajt gjysmë dhe shkojmë po aq sa ishim. Pra, vetëm Allahu thot në Kur'an që ne e dim, Allahu i drejtohet vetes me shumës, i thot njerëzve besimtarve, i thot, ne e dim më mirë se ju, se ç'është më mirë për ju. Pra kjo është prerogativë e Zotit. Tani të thot një polic ty, që unë e dim më mirë se ty, se ç'është më mirë për ty, i bie që të bëhet Allahu dhe kjo është shumë e rrezikshme. Unë këtë e kam denoncuar dhe do ta denoncoj. Pra ke që nga niveli i policit të lagjes, deri në nivelin e ministrave, që ne kemi pasur njerëz të tillë të kontaminuar me shkelje ligji, me ligj që e bën vetë në mendjen e tij, që është më rrezikshme. Pra, një polic që ulet në zyrë dhe shkruan ligjin vetë, është më rrezikshëm se ish ministri i drejtësi i brendshëm që ka bërë trafik droge. Nuk e kupton polici, thonë, po ja, ne për ty e bëm. Jo, i them, ti e më i rrezikshëm se sa ministri. Tani, nëse s'duan ta kuptojnë këtë, do ta themi nga studio televizive derisa ta kuptojnë. Pasën nga 2030-a mund ta kuptojnë. Media këtë detyrë ka. Po, sigurisht. Të ndihmoj opinionin publik që të shoh shumë kënd vështrime. Sigurisht. Mbi bazën e të cilave të kuptoj vetë ditë jetës proceseve që ndodhin në Shqipërinë tonë. Është më e tmerrshmja që ka ndodhur këtu.